Kush është për që të miratohet kjo rregullore? Vazhdimi i seancës ka vazhduar me 5 pika të rëndit të ditës, e cila kishte të bënte lidhur me miratimin e rregullores për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatrat dhe vendbanimet urbane në territorin e komunës së Prizrenit. Kuvendaret me këtë rast kanë dhënë edhe sugjerimet e tyre që lidhen me përbashkimin e fshatrave për veprimtari, pika e cila votohet me shumicë votash. Kisha kërkuar që të kësaj draft rregullores të ju shtohet edhe një fshat. Ne e dim që komune Prizrenit e ka edhe do thot fshatin turistik Prevallën. Kisha kërku që të jetë edhe Prevalla në administrimin e komunës së Prizrenit si fshat. Edhe pse Prevalla ende nuk e ka marrë statutin e veçantë në këto, por kisha kërku që këtë jetë mundësi që në të ardhmen, se në vitin e ardhshme do të ndryshohet edhe ozimi administrativ rreth Prevallës, kështu që kisha kërku që të jetë edhe Prevalla si fshat. Krojku në draftin fillestar ka qenë me Gjonen dhe Topecin, nuk mendoj që ka arsye që Krojkun ta hekim prej Gjonen dhe Topecit. Kishtë funksionu, edhe ashtu funksionoj nuk e di pse Zoti Hodaj ka insistu me heq. Unë jam që melon Krojkun me Gjonen dhe Topecin. Nuk e di, ndoshta jam keq kuptu, po nuk kam kërku me hek, po kam kërku që edhe ashtu u morën vesh adit, masi marini e boni atë propozimin që realisht të prejki një vend për një bashkësi lokale, atëherë kërkova që Bregu i Drinit edhe Krajke me qenë një bashkësi lokale në vete. Nuk kom kur me hek, po me qenë një bashkësi lokale në vete. Kjo ka qenë kërkesa ime. Kjo ndarje që shësht tash momentalisht edhe që shkemi kërku në ansancën e kalume, është shumë a shumë e pranushme prej banorve se cilit prej këtyre fshatrave që kemi bërë këtë ndarje, për shkak që Krajku asë një herë nuk ka qenë i bashku me Gjonajn edhe me Topecin. Seancën e kalumeve që i kum dhana dhe arsyet pse. Fjallën të të fshatrat Mazrek, Kojush, Plani, Gorëzhub, Milaj. Dhe me thonë dikon 5 fshatra janë përfshim në një bashkësi lokale. Ta është qëla ku do tjetë aja, nuk spedi ku do të vendosin, veç këta nuk pajtohen. I kom thonë edhe mledhët kur kemi pasë, ne kemi punu sa ma tepër që fshatrat me qenë të decentralizume. Jemi qenë në atë sistemin e vjetër me funksionuar një bashkësi lokale me 4-5 fshatra, kanë vendos tjetër kush për fshatra tjerë. Ko gjë kemi problem? Kisha desh një përmisim në dëmohet qëtu në Lagja Gjevat Berisha. Ta është Lagja Gjevat Berisha me Lagjën e UQK-s, më spëjet e ngarkume për shumë. Ta është spedi propozimi ku ja konë, se unë s'ko marrë pjesë aty, vetëm më s'po ngarkohet shumë. Nëse ka nëjë mundësi mi ndo, nëse është nëjë farë mundësie për më ndo, Lagja UQK-s më bon në vete, Gjevat Berisha në vete. Ta është spedi kush mund me madhon që të përgjegje, nëse ndohën e kisha votu, për nëjëshë nuk votoj. Në seancën e kalume, kërkesa Ademit, në samë kujtohet, po. Kërkesa Adem Shabonaj ka qenë që Lagja UQK të bashkohet me Lagjën Gjevat Berisha, ne e kemi aprovu si kërkes, ta është në qovë se prapë doni me ndryshu, për nga në eme nuk është problem, vëq qële është me mirë për qytetarë, nuk kam parë problem. Si që dini edhe ju, numri limitum është 14. Qovë se bëjmë na këtë ndryshim, atëherë kemi drejtë, dhe më dhonë në lejohet. Për shembull, Lagjën UQK me bord me Kongresin e Monastirit, Gjevat Berishën me lonë vetë. Dhe më dhonë prap në metet 14, nëse është qashtu dyshpia me Armenia. Vetëm bi 14 nuk mujnë Amerit. Për shkak të sipërfaqes gjeografike të Lagjës Tusës, Kongresi i Monastirit le të jetë vetën, Lagja Gjevat Berisha dhe UQK-ja le të jetësin bashkë. E di që Kastrioti pati një propozim tjetër, po për shkak shtrirjes gjeografike, kush e di atë teren, kjo i përshtatet më shumë. Kush është për që të miratohet kjo rregullore? Njëzete, tre jemi për, kundër, dy kundër, tre kundër, katër kundër, abstenim,
0 abstenim, atëherë miratohet edhe pika e 5 e rendit të ditës, ju faleminderit shumë. E radhës, miratim propozim vendimi për lejimin e hartimit të planit zhvillimor komunal. Pas një vargë diskutimës që u bë në pas raportimit që bëri drejtori Pranverim Berisha, kjo pikë e rendit të ditës e cila miratohet me shumicë votash. Lidhur me pikë propozim vendimit për lejimin e ndryshimit dhe plotësimin e vendimit për një trafo, kunën kryetari Gashi referoi lidhur me çmimin e hapësirës për vendosjen e trafove nga ana e Kecit. Vendim të cilin e ka marrë ky kuvent, pra dhënë shfrytëzim në pronë e Kecit për me vendos trafën, edhe pas një periudhe Keci e ka refuzu çmimin i cili është caktuar në këtë propozim vendim me arsyetimin se është shumë i shtrenjtë dhe i papërballueshëm për Kecin dhe i njëjti ka qenë më i shtrenjtë në Republikë të Kosovës pa prej gjitha komunave. Na tani kemi fillu edhe kemi bën një farë krahasimi mes komunave, e kemi marrë si krahasim Prishtinën si komunën më të madhe dhe Gjilonin si komunën që është pas nesh edhe Suarekën. Edhe kemi arë me një përfundim që me gjithat këtë si ka pas drejtu, sepse çmimi në Prishtinë ka qenë 3.5 kurse ne kemi vendosë 5 çmim. Në nën tjetër Gjiloni e ka 50 cent kurse Suarekë ka 10 cent. Tash të propozimi jo një ri çmimin e kini 1.5 ndikon një farë mesatare mes Prishtinës edhe Gjilonit, edhe përbesej që është i arsyeshëm edhe juftoj me aprovu për shkak se janë një dy lagje që janë gjendje shumë të rëndë sa i përket energjisë elektrike, kanë edhe ndërprerje shpesh, po edhe rrymën e kanë shumë dopt edhe na duhet urgjentisht me jam mundësu Kecit me vendosë një trafo të rej para se me hyjnë në sezonën e dimrit. Një të në kohë Kecit ka dhe shumë kërkesa tjera që i ka adresu në komunë, po ato besoj do t'i keni me kohë në kuvend, sepse përse se dhenë kërkes tyre do t'me pas vendim të kuvendit për me dhanë hapsira në shfrytëse. Raportin me Kecin na duhet ta trajtojmë kretë ndryshe. Çdo kërkesë Kecit për lejem të vendit ku janë vendosë trafot i kemi aprovu pa asnjë kundërshtim. Apo i aprovon Keci kërkesat tona qytetarëve tanë të rajoneve të ndryshme që është e kanë gjendjen alarmante me rrymë. Po të flasë konkretisht për Has, është ka qenë një projekt dikund para 10 viteve për reinstalim edhe rivendosje të shtyllave të largë përqyësve nga Keci. Ai projekt kam jetë jo në gjysë, po kam jetë ma pak se në gjysë, edhe ma nuk është marrë kush me ta. Tash Keci ka bo 41 kërkesa për komunën për me dhënë leje me ndërhy në rjetë të ndryshim të rrymës. Përfshin këtu edhe disa fshatat hasit. Përmendoj që ka fillu një fazë e intervenimit të Kecit, edhe në këtë kontekst po besoj që bashkëpunimi ka fillu me u përmisu. Shumë po pajtona që nuk ka pas një bashkëpunim të mirë në të kalumën, edhe faza e vitit parë tonit nuk ka qalu, dhe më thonë, në disa raste, po besoj që së fundmi kemi përmisim, edhe nëse dënë, mëjme të lezu dhe kërkesat për cëtë lokalitet e bëmët fjallë. Në rëndë parë jemi pro kësaj, ndoshta jo pro Kekut, po jemi pro qytetarëve, për mjë bazë gjithi atinve. Mirë punë kam një kërkes në lidhje me një rjet, nëse mundet ekzekutivi me negociu, me bo marveshje me Kekun, fjallarës është një rjet e tensionit larë që fillon prej orta kollit edhe vazhdan ka tranziti për Suarek. E keni marë për Kecit, apo se kom qartë? Aja është list që ju është drejtuisë urbanizmit për leje. Do më thonë, Keci ka kërku leje nga komuna për me ndërhy në këto lokalitetet të ati përmena, sepse ata pa leje nuk mund me prej rrugën, asë mund me largu një shtyllë me vendos një tjetër, sepse a janë pronë publike, shtu që, do më thonë, ka kërku leje për këto 41 lokalitetet që i përmenda. Lidhur me pikën për dhënje të shfrytëzimit të stadiumit të qytetit, ku drejtori Adem Morina e dha arsyetimin për këtë, e cila pikë pas diskutimeve u votua e më pas kësaj u bë dhe propozimi për një komision përkatës. Drejtori Edmond Hoxha referoi për programin 3-vjeçar të banimit, edhe lidhur me pikat e rendit të ditës u referua për këtë pikë. Derisa për pikën e rregullorës për bonuset e zonimit referoi shpresa krah
Shtapi, e cila pik u votua me shumicë votash. Kështu u votua pika e rëndit të ditës diri në raportin auditimit të brendshëm, raportoi Agron Hoxha, i cili për fillimin e vitit shkollor referoi zyrtar i lartë i arsimit Rreshit të Kushaj, ku edhe raportoi për të gjitha procedurat e fillimit të arsimit. Kurse me këtë rast në seancën kuvendari Selman Sokoli paraqiti tek kryesuesja se ka pasur sot një kërcënim nga një kuvendar pa dashur ta përmend emrin e tij. Ai tha se lidhur me këtë ka njoftuar edhe organet kompetente.